Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në KEKU me rastin e 50.000 subscribe e 50.000 ndjekësve. Sot kam përgatitur për ju një trileçe për t'ju uruar dhe falenderuar të gjithëve që jeni pjesë e kanalit tim. Në fakt do doja shumë që t'u sillja ndonjë embelsirë tjetër, por komenti i Marit erdhi si ilaç në këtë periudhë ku unë jam shumë sëmur, sepse ajo më sugjeroi që Olona a do na bësh në një trileçe. Dhe kur e lexova thash pse jo, me që unë jam pa qejf dhe nuk kam mundësi që të bëj ndonjë tortë apo ndonjë embelsirë të veçantë tjetër, po ju sjell një trileçe. Gjithashtu do t'ju jap dhe shpjegimet e duhura për mos të gabuar hiç mbi pjesën e karamelit dhe për të bërë një trileçe si Xham. Këto pamje që shihni të dashur miq janë xhiruar në darkë të nesërmen kur kam prerë fetën për t'ua treguar ju siç e shikoni, rreshti i parë është mbaruar sepse është konsumuar që në darkë dhe kjo pjesa që po shihni tani është pjesa që ka hyrë dhe në frigorifer. Siç e shikoni dhe pse trileçja ka hyrë në frigorifer, pjesa e karamelit mbetet prap e ujshme, pra nuk është ngurtësuar, nuk është ngrirë. Le të fillojmë nga puna. Pandispanja e trileçes të dashur miq është gjëja më e thjeshtë e mundshme. Do të na duhet një gotë sheqer, 5 kokra veze, një gotë plus 2 lugë me miell, një vanilje, një Fryres për embelsira dhe pak ujë nxehtë. Si fillim ndajmë të verdhat nga të bardhat dhe këtu duhet keni shumë kujdes të dashur miq. Nëse një pikë e verdhë ju bie në të bardhat, maringa nuk do t'ju shkumoj kurrë siç duhet. Të bardhat, pasi shkumojnë pak, pa i shtuar asnjë gjë, i shtojmë një puqer krip dhe në këtë mënyrë ato do të fillojnë të shkumojnë më mirë. Sheqerin pastaj do t'ia shtojmë në 2 apo 3 pjesë. Nuk do t'ia shtojmë të gjithin sepse një pjesë do ta lëm për të rrahur të verdhat. Pra shkuma e të bardhave duhet jetë kompakte. Kur ta ngrem lart majën e rrahësit, duhet që të formohet si një majuc që e ruan formën. Ky proces 5 minuta i do të dashur miq. Tani me sheqerin e mbetur do të rrahim të verdhat. Do t'i rrahim derisa masa e të verdhave të hapet në ngjyrë. Në këtë pikë të dashur miq do t'ju them që këtë proces nuk është mirë ta bëni në një enë të hapur siç është kjo e imja. Mirë është që ta përgatisni në një enë të ngushtë, sepse kuzhina ju bëhet pis nga piskitat. Pra pasi e kemi rrahur pak, do t'i shtojmë pak ujë të nxehtë dhe do ta rrahim sërish. Unë këtu i kam vendosur një kapak i cili është i robotit të madh që mos më bëj pis kuzhinën. Uji i nxehtë të dashur miq është pothuajse si fundi i gotës së çajit me ujë të nxehtë. Tani do të shtojmë miellin dhe Fryrsin për embelsira tek të verdhat. Do ta trazojmë mirë. Nëse masa ka nevojë që t'i shtoni edhe pak të bardha, mund të merrni të dashur miq. Pra nëse masa nuk ju qullet tamam, merrni pak nga të bardhat dhe rretulloheni, trazojeni mirë. Pjesën e të bardhave do ta shtojmë pjesë dhe do ta trazojmë nga lart poshtë, duke mos e shuar shkumën e të bardhave. E derdhim masën në tepsinë e furrës. Unë kam përdorur tepsinë e madhe të furrës dhe e kam ndarë një trajtësisht. E pjekim me 180 gradë, pra në temperaturën që piqni zakonisht kekun, për 20-25 minuta maksimumi. 20-25 minuta të dashur miq, sepse tepsia është e cekët dhe është e madhe, pra keku është i hollë dhe piqet shpejt. Tani do të përgatisim masën me cilën do ta qullim kekun. Në total duhet 1 litër qumësht të dashur miq dhe siç e ka dhe emrin, trileçe, pra që përgatitet me 3 lloje qumështi, qumësht normal, qumësht të kondensuar dhe qumësht pana. Unë qumështin e kondensuar e kam bërë vetë. Për këtë në kanal keni një video më vete se si përgatitet qumështi i kondensuar
Pra në total kam përdorur 600 ml qumësht dhe 400 ml qumësht të kondensuar. I kam bërë bashkë dhe i kam trazuar në një enë, pastaj ja shtojmë trileçes. Si fillim të dashur miq, duhet që të pushoj pak që ta thithi. Pasi e ka thithur të gjithë qumshtin, do t'i përgatisim shtresën për sipër. Shtresa për sipër është ose shllak për embelsira, ose krem shanti pluhur, i rrahur me qumësht, ose hopla për embelsira e rrahur. Kremin e shantit e përgatisim siç tregohet në paketë, pra një pluhur krem shanti plus një gotë me qumësht, jo një gotë plot, pak më pak. Pasi e sistemojmë pjesën kremoze për sipër, e vendosim në frigorifer të ftohet për një 20 minuta. Ndërkohë ne përgatisim kremin e karamelit. Në kanal të dashur miq keni një video ku kam shpjeguar 3 lloje përgatitjesh për kremin e karamelit. Pra, kam përgatitur karamel me qumësht, karamel me ujë dhe karamel me pana në atë video. Nga eksperienca ime kam kuptuar që karameli i përgatitur me ujë ka një ngjyrë më të mirë në dukje, gjithashtu është dhe më i shkëlqyer. Për këtë arsye sot unë do ta përgatis karamelin me të dy përbërësit. Pra do të përgatis një karamel me ujë dhe kur t'i shtoj një eshten, do të shtoj gjithashtu dhe pak pana për t'i dhënë shije. Në këtë mënyrë do të përftojmë një karamel dhe më të mirë në ngjyrë dhe më të shkëlqyer, gjithashtu dhe të shijshëm. Pra do të përdorim një gote gjysmë sheqer dhe do ta hedhim në një enë që është e gjerë. Do ta shpërndajmë një tratësisht dhe do ta lëmë që të lëngëzohet. Më njanë në një gotë do të tresim një lugë me një eshte me pak ujë. Pasi sheqeri është lëngëzuar dhe pjesa e sipërme mund të tretet në lëngun e poshtëm, fillojmë që ta trazojmë. Nuk e trazojmë që në fillim sepse bëhet me kokra dhe është më vështirë që këto kokra t'i shkrijnë. Pra, pasi sheqeri ka shkrirë, i shtojmë pak gjalp, e trazojmë mirë dhe me gjalpin dhe do t'i shtojmë një gote gjysmë me ujë të nxehtë. Keni kujdes mos digjeni kur i shtoni ujin e nxehtë dhe trazojeni vazhdimisht. Tani në këtë gotën ku kam shkrirë pak një eshte me pak ujë, do ta plotësojmë me qumësht pana. Ja shtojmë lëngut dhe e trazojmë vazhdimisht derisa të trashet. Pasi trashësia ju pëlqen, e lë më njanë që të vinë në temperaturë dhome, sepse po ja hodhëm të nxehtë, do të na shkrijë kremi që ka përsipër. Ja derdhim përsipër dhe me anën e një spatulle e rregullojmë të dashur miq. Unë me pak nga pjesa kremoze i kam bërë dekorimin përsipër, ju mund ta përgatisni sipas dëshirës. Mund ta lini dhe thjesht sade, kështu siç është. Siç e shikoni të dashur miq, edhe ditën e nesërme, pra edhe një ditë më pas që trileçe kanë dënjur në frigorifer, është super e butë, e lëngshme, gjithashtu dhe kremi nuk është i ngrirë, siç e shikoni në shkëputjen e fetës, gjithashtu në nguljen e pirunit, që kremi përsipër, pra kremi karamelit, nuk i ka ngrirë hiç. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrën mos qoftë kurrë mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.